Sërish aksident tragjik të radhë në Lezhë, 2 të rinj humbën jetën pasi makina e tyre u përplas me një kamion, shkak i goditjes fatale u bë shpejtësia e lartë. Partia Demokratike deklaron se biznesmeni Edmond Begu ka përfituar një tender 100 milion lek nga OST, ndërsa pyet ballën nëse ka qenë sekseri miku të tij. Sekuestruan llogari bankare në vlerën e 1 milion eurove, u përfitua nga trafiku i drogës dhe përkisën një 39 vjeçari që u ekzekutua vitin e kaluar në Athinë. Kryeministri Rama mbledh të premten qeverinë në Vlorë, analizë e vitit parë të mandatit të dytë, pikpyetje për lëvizjet në kabinet para zgjedhjeve. Dhjetra shqiptarë jo vetëm po largohen nga vendi, por po heqin dorë edhe nga shtetësia, nga ana tjetër është rritur numri i kërkesave për azil nga emigrantët. Mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. 2 të rinj humbën jetën sot gjatë natës në superstradon Lezhë-Shkodër, teksa makina e tyre u përplas me një kamion. Goditja ishte fatale për shoferin dhe pasagjerin që ndruan në jetë menjëherë. Policia beson se shkaki i aksidentit tragjik është bërë shpejtësia e madhe dhe pakujdesia. Një tjetër tragjedi rrugore është regjistruar orët e para gjatë natës duke u gdhire mërkura. 2 të rinj, të cilët ishin duke udhëtuar me një automjet tip Benz në superstradën Lezhë-Shkodër, janë përplasur me një kamion duke humbur jetën. Viktimat janë 32 vjeçari Gentian Toma, i cili ishte drejtuesi i automjetit, dhe kushëriri i tij Robert Eli, 25 vjeç, që ndodhej si pasagjer në makinë. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në vendin e quajtur Ura e Dajçit rreth orës 1:40 të mëngjesit, ku mjeti i drejtuar nga 32 vjeçari ka goditur nga pas një kamion që drejtohej nga një shofer 19 vjeçar. Automjeti me të cilin udhëtonin 2 të rinj të shkatëruar plotësisht nga forca e goditjes, ndërkohë që ka qenë e vështirë edhe nxjerrja e trupave nga mjeti. Shkaki i këtij aksidenti, i cili pati një fund tragjik për 2 të rinjt, dyshohet të ketë qenë shpejtësia e madhe me të cilën të rinjt udhëtonin dhe pakujdesia. Superstrada Lezhë-Shkodër nuk ka ndriçim dhe gjatë natës, ajo është shumë e rrezikshme nëse udhëtohet me shpejtësi. Rruga ndërpritet në të gjithë gjatësinë e saj nga degëzimi anësore, që bëjnë lidhjen e superstradës me fshatrat përreth. Ky aks nuk ka mbrojtëse anësore dhe monitorohet nga policia vetëm gjatë ditës. Ndërkohë 116 persona rezultojnë të kenë humbur jetën në një harë kohor prej 7 muajsh në rrugët e Shqipërisë. Sipas Institutit të Statistikave, numri i aksidenteve pati një rënje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Aksidentet rrugore vijojnë të marrin jetë njerëzish, edhe pse shifrat flasin për një tendencë rënëse, sërish numri konsiderohet i lartë. Duke ju referuar të dhënave të Institutit të Statistikave, 7 mujori këtij viti shënoi 967 aksidente, ndërsa numri personave që gjetën vdekjen arriti në 116. Edhe po t'i referohemi muajit korrik, shifrat flasin për më pak aksidente krahasuar me të njëjtin muaj të vitit që lan pas. Numri arriti në 166 me tendencë rënëse prej 16%. Sipas të dhënave nga Instat, gjatë muajit korrik, në 74% të rasteve, aksidentet kanë ndodhur si pasojë e gabimeve të drejtuesve të automjeteve. Ajo që ka vlen për t'u theksuar është fakti se shoferët e moshës 45 deri në 60 vjeç janë ata që bëjnë më shumë gabime dhe shkaktojnë edhe pasoja të rënda. Numrin më të lartë të aksidenteve e mban Tirana, e pasuar nga Durrësi dhe Vlora. Tendencë rënëse kanë shfaqur dhe aksidentet që vijnë si pasojë e fajit të këmbësorëve. Edhe sot opozita vijoi akuza ndaj kreut të grupit parlamentar socialist Auland Balla, po do thotë se biznesmeni Edmond Begu ka marrë një tender 100 milion lek nga OST, e për këtë pyet Balla nëse ka qenë ai sekseri miku të tij. Partia Demokratike ka publikuar atë që ajo e cilëson si prova e parë e përfitimit që Edmond Begu ka siguruar falëmbështetjes së numrit 2 të Partisë Socialiste Auland Balla. Nënkryetari i PD-s Edmond Spao deklaroi se Begu ka fituar nga operatori i sistemit të transmetimit një tender prej 100 milion lekësh në Librazh, që është zona elektorale e Auland Ballës. Të dhënat zyrtare tregojnë se kompania Inerte Express, me pronar trafikantin e drogës dhe mikun e familjes të Auland Ballës, nuk ka përvojë në ndërtimin e në stacioneve elektrike dhe se këtë funksion ai e shtoi në fund dhjetorit 2017. Pak muaj më vonë, kompania pa përvojë e miku trafikant droge të Auland Ballës përfitoi një tender publik nga operatori i sistemit transmetimit.
Dokumenta tregojnë se tenderi i OST-s me vlerën 100 milion lek i është dhënë trafikantit të dënuar me 21 vite burg për drogë në fillim të verës në zemër zonës elektorale të Auland Ballës në Librazh. Pas publikimit të dokumenteve, SPAO i ka drejtuar sërish pyetje homologut socialist Balla. A ka bërë ai sekserin me OST-n që miku i tij trafikant droget fitoi një tender prej 100 milion lek? Që prej publikimit të lajmit për arrestimin e Edmond Begos në Greqi, Partia Demokratike i ka mëshuar në të gjitha daljet publike akuzave për lidhjet e tij me numrin 2 të Partisë Socialiste, Auland Balla. Kryeministri Rama do të mbledh të premten kabinetin në qytetin e Vlorës për të analizuar punën gjatë vitit të parë të mandatit të dytë qeverisës. Nuk dihet nëse ky takim do të shoqërohet me ndryshimet të mundshme në ekzekutiv, por ai vjen në kohë kur zgjedhjet lokale janë vetëm 10 muaj larg. Të premten qeveria mbyll zyrtarisht pushimet e nis punën në Vlorë, ku do zhvillohet mbledhja e parë e Këshillit Ministrave për sezonin e ri politik. Mësohet se kryeministri Edi Rama do të mbledh kabinetin e tij në ambientet e vilave qeveritare në qytetin bregdetar mëngjesin e 24 gushtit. E fokusi kryesor do të jetë analiza e punës së qeverisë gjatë vitit të parë të këtij mandati e caktimi i prioriteteve për vitin e dytë. Të njëjtin model lideri i mashtrancës Rama zgjodhi edhe pas fitores së zgjedhjeve të 25 qershorit, kur mbledhjen e parë me ministrat e zhvilloi në ambientet e vilave qeveritare në zonën e Llogaras. Për të rëndësisë që ka kjo mbledhje e qeverisë, ajo çfarë pritet me interes është fakti nëse kryeministri Edi Rama do të vendosë të bëjë ndryshime në kabinetin e tij apo do të vazhdojë të drejtojë vendin me të njëjtin ekip. Çështje kjo që nuk është pjesë e agjendës në mbledhjen e Vlorës, por që do të shoqërojë debatin publik përgjatë fillimit të muajit shtator. Për më tepër në shtator, Partia Socialiste do të mbledh edhe një prej forumeve më të rëndësishme të saj, Asamblen Kombëtare. Mbledhje që shënjon nisjen e punës për zgjedhjet lokale, të cilat janë vetëm 10 muaj larg, e që përbëjnë ngjarjen që do të dominojë zhvillimet politike vitin e ardhshëm. Viti e kaluar shënoi një rritje të numrit të shqiptarëve që braktisën shtetësinë, ndërkohë që të dhënat tregojnë se u rrit edhe numri i kërkesave për azil nga emigrantët që vinë në Shqipëri nga vendet në konflikt. Sikur të mos mjaftoj vala e madhe e largimit që ka prekur Shqipërinë, ka edhe nga ata që kanë hequr dorë përfundimisht edhe nga shtetësia. Shifrat janë të konsiderueshme. Të dhënat e fundit nga Ministria e Brendshme flasin për 651 persona që e kanë lënë shtetësinë shqiptare gjatë vitit 2017. Kjo shifër rezulton më e lartë se viti 2016 me një nivel prej 32.9%. Kjo shifër rezulton të jetë gjithashtu 2 herë më e madhe se ajo e personave që kanë kërkuar të pajisen me pasaportë shqiptare. Numri tyre arrin në 316. Por nga ana tjetër, Shqipëria është kthyer në një vend strehimi për shumë emigrantë që vinë përgjithsisht nga vendet e lindjes për t'i shpëtuar situatës destabilizuese që kanë në vendet e tyre. Janë 309 të huaj që kanë kërkuar azil përgjatë vitit të kaluar. Sirianët janë ata që kryesojnë në kërkesën për azil, pasuar nga Algjeria dhe Afganistani. Por gjithsesi, ky numër mbetet i ulët krahasuar me refugjatët që e përdorin vendin tonë si tranzit, duke synuar mbërritje në vendet e perëndimit. Afro 1 milion euro të ndara në llogaritë ndryshme bankare u bllokuan në kuadër të operacionit Forca e Ligjit. Për aty përkase një 39 vjeçari, i cili u vra gjatë një atentati në vitin 2017 në Athinë e dyshohet se u përfitua nga trafiku i drogës. Operacioni Forca e Ligjit vijon të godas asetet dhe pasuritë që rrjedhin nga aktivitetet kriminale. Policia ka sekuestruar rreth 1 milion euro llogaritë bankare të një shqiptari të vrarë në tetor të vitit 2017 në Greqi. 39 vjeçari Roland Shëmbitrasi u qellua për vdekje në Glifada pranë Athinës, teksa ndodhej jashtë ambienteve të një lokali, ndërsa në atë kohë u plagos edhe një tjetër shqiptar. Dyshimet e policisë greke ishin se vrasja u krye për shkak të larjeve të sapeve mes grupeve kriminale, të cilat synonin të kapnin zonat e shpërndarjes dhe shitjes së lëndëve narkotike. Por jo shumë muaj nga vrasja e Shëmbitrasit në Greqi janë konstatuar transaksione të dyshimta në disa llogari bankare të antarëve të familjes së tij. Më konkretisht bëhet fjalë për 3 llogari, ku vetëm në njërin prej tyre në emër të babait ishin 540 milion lekë të vjetra. Ndërkohë në 2 llogari në banka të tjera në emër të vllait dhe nipit janë konstatuar shuma të mëdha parash që nuk justifikohen nga aktiviteti i lishëm. Hetuesit vendosën sekuestrimin e të gjitha llogarive bankare. Pika kufitare e hemori në Superball paraditen e kësaj të mërkure me fluks të madh të mjetesh, qytetarët e Kosovës zgjodhen që së bashku me familje të kalojnë pushimet në Bregdetin shqiptar.
Me njëherë pas mbarimit të festës së Kurban Bajramit, mijëra shqiptar të Kosovës u dyndën drejt Bregdetit, duke sjellë edhe bllokimin e segmentit Morin Kukës, pjesë e rrugës së Kombit. Radha e automjeteve ishte shumë e madhe çka rëndoi trafikun. Makinat u bllokuan që nga zona e njohur si Bardhoc e deri në urën e Drinit në dalje të qytetit të Kukësit. Drejtuesit e automjeteve thanë se kanë pritur më shumë se 2 orë për të kaluar, pasi fluksi ishte mjaft i lartë. Don lek për rrugë kërkonis. Ku shkoni ju? Për Itali. Rrezik ta humbëm tragetin. Policia rrugore e monitoroi gjatë gjithë kohës trafikun për shkak të ardhjes së shumë pushuesve nga qytete të ndryshme të Kosovës. Ata ju drejtuan zonave bregdetare të Shqipërisë për të kaluar ditët e fundit të pushimeve që kanë mbetur nga muaji gusht. E ndërsa kosovarët vazhdojnë të shohin Shqipërinë si destinacion kryesor për pushime, të rinjt janë angazhuar në një aksion pastrimi. Banorët të Kukësit dhe Prizrenit hoqën mbetje deri pranë liçenit. Të rinjt nga Shqipëria e Kosova u bën bashkë për të pastruar 2 anët e kufirit në Morin deri në afërsi të liçenit. Ministri Blendi Klosi e vuri theksin tek domosdoshmëria për projekte të përbashkëta mjedisore. Për të pastruar zonën ndërmjet 2 kufime. E bëjmë në mënyrë simbolike, por dhe të nevojshme. E bëjmë në mënyrë simbolike pasi kemi nevojë që dëshmojmë që nuk ka kufi dhe ne në 2 anët e bjeshkëve e kuptojmë që turizmi është një industri që duhet ta zhvillojmë me shumë sukses. E bëjmë në mënyrë simbolike të 2 bashkitë e Prizrenit dhe e Kukësit. Ndihmojmë për të pastruar këtë moment ku hyn kaq shumë turistë vendas dhe tuaj. Klosi u shpreh se të dhënat tregojnë për rritjen e ndjeshme të numrit të turistëve që kanë zgjedhur Shqipërinë. Madje sipas tij, pritshmërit janë që këto shifra të arrijnë në 6 milion turistë. Shqipëria padyshim edhe në këtë vit do të kalojë numrin e 5 milionë 500.000 turistëve të huaj, e po të shtojmë dhe turistët shqiptarë që kthehen në shifra mbi 6 milion turistë që kanë shfrytzuar Bregdetin dhe pasuritë tona natyrore, por pika e Morinës është shumë e nevojshme për që një pikë sa më mikpritse dhe sa më e pastër, pasi në vit, gjatë gjithë vitit ne presim mbi 1.7 milion shtetas kosovar që kalojnë këtë pikë kufitare. Ministri i Turizmit tha se mikpritja për pushuesin nga Kosova do të vazhdojë edhe gjatë muajit shtator. Shqipëria e ekspozuar përballë rrezikut të etheve të Nilit nuk ka të prekur, por ISHP konfirmon se 2 tipet e moshkonjave që përhapin virusin janë të pranishme. Serbia reagon pas deklaratave të kryeministrit Ramush Haradinaj duke thënë se ai kërkon luftë dhe Ogradi bën apel Brukselit të parandalojë konfliktet në Ballkan. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën theting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për trajtuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video. Çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Vetingu nis nga ti. Së Bashkisë së Tiranës kanë dhuruar sërish gjak duke rikuperuar mungesat që krijohen gjatë verës. Kryebashkia Kubelia i tha se tashmë ka ardhur koha që këto dhurime të bëhen sistematike. Bashkia e Tiranës vion ndihmën ndaj bankës së gjakut. Të tjerë punonjës janë shtuar nismës për dhurime vullnetare, duke shtuar ndjeshëm rezervat. Nga statistika që në ofruan nga Kryqi me rritjen 250% të dhurimeve të gjakut gjatë sezonit verës, falë kontributit Bashkisë Tiranës, besoj që kemi kaluar me sukses një nga sfidat që tipikisht ndodhin çdo verë, ku prej largimit të pushuesve kemi pasur ulje të durimeve dhe kemi pasur shumë problematika, kryesisht nga aksidentet, nga ata që janë talasemik dhe ata që kanë nevojat për gjak. Kreu i Bashkisë Erion Velia ju bëri thirrje dhe institucioneve të tjera t'i bashkohen kësaj nisme. Ne do të kalojmë nga një fazë emergjente në një fazë rutinë, ku do të dimë çdo institucion i Bashkisë Tiranës në mënyrë kalendarike 1-3-4 muaj kur i bie data për dënë kontribut,
pra të kalojmë nga zgjidhja një situate dhe një ngërçi që kishim në këtë moment të pushimeve në një situatë ku dhe mund të parashikojmë se cilat do të jenë volumet e gjakut të dhuruar. Nevojave për gjak, veçanërisht këtë stin, janë përgjigjur punonësit e Agjencisë për Mbrojtjen e Konsumatorit. Opozita i shikon me shqetësim rastet e zjarreve në kopshtet e Tiranës, ajo fajson Erion Veliajn për mungesë reagimi duke mos kontrolluar sistemet e sigurisë. Qytetarët duan të dinë pse nuk reagon Erion Veliaj për 2 rastet skandaloze të rënjes së zjarrit në qerdhet e Tiranës, por vazhdon me propagandën bajate sikur nuk ka ndodhur asgjë. Partia Demokratike kërkon që të nisë me urgjencë kontrolli për sigurinë dhe standardet në të gjitha qerdhet, shkollat, kopshet publike dhe private. Ndryshimet ligjore të miratuara në kuvend më 27 korrik mbi ligjin e dhunës në familje këtë javë kanë hyrë në fuqi. Ligji parashikon marrjen e menjëhershme të një urdhri paraprak mbrojtje për gruan që në momentin që ajo kryen denoncimin në polici, pa patur nevojë që ky urdhër të miratohet nga gjykata. Për herë të parë nga ky ligj do të përfitojnë edhe viktimat e dhunës në lidhje afektive apo bashkëjetese. Ndryshimet ligjore synojnë parandalimin dhe reduktimin e rasteve të dhunës në marrëdhëniet familjare dhe shtëpiake për të garantuar mbrojtje të veçantë dhe pa diskriminim. Hyrja në fuqi e ndryshimeve ligjore është bërë ditur nga vetë ministra Mana Streliu në një vizitë në qendrën kombëtare të trajtimit të viktimave të dhunës. Shqipëria është e ekspozuar përballë rrezikut të etheve të Nilit që kanë shkaktuar viktima në vendet e Europës, përfshirë edhe Kosovën. Edhe pse nuk rezultojnë persona të prekur, specialistët konfirmojnë se 2 llojet e mushkonjave që transmetojnë virusin janë të pranishme në vendin tonë. Pas 10 të prekurve dhe 20 viktimave në Europë nga virusi i etheve të Nilit, edhe Shqipëria është e rrezikuar. Deri tani nuk ka raste të prekur nga virusi vdekjeprurës. Ndërkohë 2 tipet e mushkonjave që transmetojnë këtë sëmundje tek njerëzit dhe kafshët janë të pranishme në vendin tonë. Megjithatë, specialistët e shëndetit publik shpjegojnë se jo çdo picëki mushkonje mbart këtë virus. Virusi i Nilit perëndimor transmetohet në mënyrë picëkimit të mushkonjës, kryesisht të tipit Culex apo të mushkonjës Tigër që janë prezente në Shqipëri. Jo çdo picëkim mushkonje transmeton virusin e Nilit perëndimor. Mushkonja duhet të jetë infektuar nga një zog, nëse zogu shtektar apo migrator do të jetë infektuar me virusin e Nilit perëndimor, mushkonja e këtyre tipeve që përmenda më sipër merr virusin dhe e transmeton pasi pickon njerëzit apo kafshët, siç përmendëm në rastin e kuajve. Sigurisht që si gjithë vendet e tjera të Ballkanit apo të Europës, Shqipëria mund të preket nga virusi i Nilit. Ndaj virusit e etheve të Nilit nuk ka vaksinë. Autoritetet shëndetësore thonë se një nga masat për parandalimin e kësaj sëmundje është dezinsektimi, proces që në vendin tonë është kryer para fillimit të sezonit turistik. Virusi i etheve të Nilit nis si grip i zakonshëm, shoqërohet me temperaturë të lartë dhe ethe. Ai shkakton komplikacione të rënda në tru deri humbje jete. Është një sëmundje virale me karakteristikat kryesore si një sëmundje virale gripale, edhimje koke, edhimje muskujt, edhimje artikulare me temperaturë, por në qoftë se do të kemi faza të kapjes neuroinvazive apo të trurit, sigurisht që ka dhe vdekshmëri. Deri në mesin e muajit gusht, Bashkimi Evropian ka raportuar për këtë vit 273 raste me virusin e etheve të Nilit, ndërsa në Serbi, Rumani, Greqi, Itali dhe Kosovë janë shënuar gjithsej 20 vdekje. Shqipëria është prekur për herë të fundit nga ky virus në 2012. Organizata botërore e shëndetësisë jep alarmin për rritjen e numrit të prekurve nga fruthi në 6 mujorin e parë të këtij viti. 37 persona kanë humbur jetën nga kjo sëmundje, ndërsa Ukraina mban vendin e parë me mbi 23.000 të infektuar. Mbi 41.000 fëmijë dhe të rritur në Europë janë prekur nga fruthi në 6 muajt e parë të vitit 2018. Alarmi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Bazuar në raportet mujore, rezulton se së paku 37 vet kanë vdekur për shkak të fruthit në 6 muajt e parë. Kjo është shifra më e lartë e viteve të fundit. OBSH konstaton një rritje dramatike të infeksioneve dhe shpërthimeve të zgjatura dhe i bën thirrje të gjitha vendeve që menjëherë të zbatojnë masa të përshtatshme për të ndaluar përhapjen e mëtejshme të kësaj sëmundjeje. Franca, Gjeorgjia, Greqia, Italia, Rusia, Serbia dhe Ukraina kanë pasur një numër të madh të infektuarish nga fruthi, duke përfshirë fëmijë dhe të rritur.
Ukraina ka pësuar goditjen më të rëndë, me mbi 23.000 njerëz të prekur dhe kulmin e ka pasur në muajin qershor, ndërsa Serbia raporton numrin më të madh të vdekurve nga kjo sëmundje. Rastet e fruthit në Greqi ndërkohë pritet të katërfishohen, krahasuar me një vit më parë, ndërsa Italia pritet të ketë më pak të prekur sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Deklaratat e kryeministrit të Kosovës kanë sjellë reagime të ashpra në Beograd. Ministri serb i mbrojtjes Tasa Ramush Haradinaj po kërkon luftë, ndërsa i bëri apel Brukselit të parandalojë konfliktet në Ballkan. Ministri i mbrojtjes i Serbisë Aleksandar Vulin ka deklaruar se kërcënimet e Haradinajt me luftë janë dëshmi e mjaftueshme që Kosova të mos ketë ushtri dhe pse duhet të bëhet një caktim i qartë i kufive mes Serbisë dhe Shqipërisë së Madhe. Duke marrë shkas nga deklarata e kryeministrit të Kosovës Haradinaj se ndryshimi i kufive do të sjellë një luftë të re, Vulin ka theksuar se terroristët dëshirojnë sërish luftë. Terroristët e padënuar ndërrojnë të përsërisin krimet e tyre dhe të fshehin veten pas vendeve të mëdha perëndimore në mënyrë që të shmangin dënimin dhe humbjen. Si kundërpërgjigje ndaj kreut të qeverisë së Kosovës, ai tha se Bashkimi Evropian duhet të ndalë Haradinaj dhe të parandalojë konfliktet dhe destabilizimin në Ballkan. Bashkimi Evropian duhet të ndalë Haradinajn dhe në interesin e saj të parandalojë konfliktet dhe destabilizimin në Ballkan. Fillimi përfundimtar i punës së gjykatës së OKB-s për krimet e luftës dhe ngritja e aktakuzave për kriminalët e UÇK-s do të ishte një rrugë drejt stabilizimit dhe pajtimit. Deklaratat e tij vijnë një ditë pasi kryeministri Haradinaj Sërish aksident tragjik të radhë në Lezhë, 2 të rinj humbën jetën pasi makina e tyre u përplas me një kamion shkak i goditjes fatale u bë shpejtësia e lartë. Partia Demokratike deklaron se biznesmeni Edmond Bego ka fituar një tender 100 milion lek nga OST, ndërsa pyet ballën nëse ka qenë sekseri miku të tij. Sekuestruan llogari bankare në vlerën e 1 milion eurove u përfitua nga trafiku i drogës dhe i përkasë një 39 vjeçari që u ekzekutua vitin e kaluar në Athinë. Kryeministri Rama mbledh të premten qeverinë në Vlorë, analizë vitit parë të mandatit të dytë, pikpyetje për lëvizjet në kabinet para zgjedhjeve. Dhjetra shqiptarë jo vetëm po largohen nga vendi, por po heqin dorë edhe nga shtetësia, nga ana tjetër është rritur numri i kërkesave për azil nga emigrantët. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takojmë në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.